Kanë ardhë qëto lule në studio. Okej. Jo, jo, unë s'di kur Tash. shkon e pëlqejnë. Dolën fjalë që janë të lulet janë ardhë prej kushtrimit për Xhenetën. Ja që Zemër, kushtrimi prej shtëpisë? E, tash që E, po dikush jashtë kushtrimit ja ka qu Xhenetën. Okej. Ka tash e theme që ka diçka ma shumë se sa shoqni mes Xhenetës edhe kushtrimit. Okej, nice, edhe kushtrimi ka shije. Jo, ngëm, na thjesht unë në gjë, Xhenet. edhe shkëlqimin edhe kushtrimin. Vesh pak, vesh pak. Vesh pak nalu. Vesh pak si u drejtu. Vesh pak që tash se... Jo, kur Tash gjë, me Big Brother, nalu pak. Jo, kur gjë s'kam me kushtrimin, thjesht kena pas shoqëri, unë e kom thonë që s'kam qef me po të lidhur, se për arsye që e kom pa shumë si artist, pavarësisht që mrenda s'është të bo kur gjë. Asnjoni prej nesh s'kemi dasht me konë të lidhën, as unë asaj. Edhe kemi pas dy të njëjtin mendim që mrenda në shtëpi nuk dojmë Amo pak Ata mendojnë që afrimitet tashmë kemi që i pas. jashtë. Po, normal që kemi pas. Po, Edhe ati ja ka kajt pak. Paj tash. Sa sa mendon që tashmë që je jashtë kushtrimi mund të me kriju ndaj lidhje brenda aty? Jo. Mendon që jo. Jo, me kon. Me kon. Ka. Se di. Me Labinotin dihet. është fletën krevet temin. Sa Benitën, se nanës Benitës i ka pëlqy Jo. pak si shumë Jo. kushtrime, dolqen për shembull e Jo, kemi. dolqen o të rujt për keq one. Na, e kemi dëgju dhe atë. Kështu që unë jam shumë, shumë free me këtë pjesë. Dolqen e ka për keq one, me Benitën nuk ngatron. Alba s'është tip që favorizon. Fjollën jo, Sa dhe jo. një pyetje pak banale. Hajde. Se bre nuk e pastrojshe qatë shtëpi? Po, këshyre, nuk. Që ty të kum po apet tu.